Parlamenti i Kosovës u mblodh sot në seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar situatën në veriun e Mitrovicës pas incidenteve të fundit. Situata atje ka nxitur debate në Prishtinë, ku opozita po i bën thirrje qeverisë të ndërmarrë vendime të vendosura, ndërsa zyrtarët e qeverisë thonë se gjendja në atë pjesë kërkon bashkëndim të veprimeve të institucioneve të Kosovës. Nga Prishtina, njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Parlamenti i Kosovës u mbledh sot në një seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar situatën në verun e banuar me shumit serbe. Seanca u mbajt pak ditë pasi që parlamenti refuzoi një kërkesë të lëvizjes vetëvendosje për një kërkesë të tillë pas zhvillimeve të fundit në verun e Mitrovicës. Tensionet edhe ashtu të larta u shtuan pas incidentit të 8 prillit kur një shqiptar humbi jetën ka pasojat e një shpërthimi në një lagje me popullat të përzier në verun e Mitrovicës. Autoritetet e sigurisë thonë se gjendja aktuale në Mitrovicë është më e qetë dhe janë shtuar patrullimet e policisë dhe forcave paqëruese të NATO-s në zonat e banuara me popullat të përzier në verun e këtij qyteti. Situata atje ka nxitur debate në Prishtinë ku opozita po i bën thirrje qeverisë të ndërmarrë vendime të vendosura. LDG-ja vlerëson se nuk janë qytetarët ata që duhet ta mbrojnë veten e tyre, familjet e tyre, as në veri, as në pjesë tjera të vendit. Ky është obligimi i institucioneve tona të sigurisë, veçmas policisë së Kosovës dhe prezencës ndërkombëtare siç është Euleksi dhe KFOR-i. Por sigurisht kjo nuk bëhet me dy policë dhe një kontener në raste të tilla. Vetëm mund të viktimizojmë edhe policët tonë dhe asgjë më tepër. Tashë 4 vite e gjysmë të drejtimit të qeverisë nga ai, strukturat ilegale të Serbisë janë toleruar vazhdimisht të veprojnë, terrorizojnë, vrojnë, dhunojnë e plaçkisin çdo gjë shtetërore, publike e private në atë pjesë të vendit. Një lloj sikur në kohën e qeverive të vepashme. Tashë 4 vite e gjysmë kjo qeveri e ka përkeqësuar çdo gjë në të cilën ka prekur, por dha ato aspekte ku ajo nuk ka vepruar fare. E tash deputetët e saj na thrasin në seancë për ta zëvendësuar kështu mungesën e veprimit qeveritar e institucional atje. Akuzimi i Serbisë për problemet në territorin tonë është në mënyrë indirekte pranim i paaftësisë më marrë me ato probleme, është indirekt pranim i paaftësisë për me ndërtu shtet dhe institucionet afta shtetërore për më marrë me problemin veri. Akuzimi i bashkisë ndërkombëtare për problemet në veri është implicit pranim i faktit që qeveria ka dështu me ju mush menin, se është e aftë për me i zgjidhë problemet veri. Ndërkaq zëvendës kryeministri Hajreddin Kuqi tha se zgjidhja çështjes së veriut duhet të bëhet në bashkërendim të veprimeve të institucioneve të Kosovës. Hapa në implementim ne duhet i marrim, do të jemi pandaçëm, kriminalet do të vehen para drejtësisë herë të sevon. E drejtësia mund të jetë më e ngadalshme, mund t'i duket dikuj për një ditë, ata do të vehen para drejtësisë. Hetimet që po bëhen, jo vetëm për rastin e Sefer Haradine, por dhe hetimet e tjera, një ditë do t'i ballafaqojmë para drejtësisë. Dhe drejtësia do të dominoj, edhe në raport me Kosovën, në raport me të tjerë. Dhe askush prej neve nuk duhet t'i friksohet logjikës që një ditë do të veprojë atje. Por çka jemi të kujdesshëm? Besoj pozita dhe opozita, na intereson shumë suksesi. Dhe qelësi i suksesit është koordinimi në veprimet tona dhe veprimet tona nuk mund të arrijnë veriun pa sfidu. Veriu i banuar me shumicë serbe skenë kundërshtimeve më të ashpra ndaj pavarësisë së Kosovës, ku nuk njihen dhe nuk pranojnë institucionet e Prishtinës. Zona kontrollohet nga strukturat e mbështetura nga Beogradi, të cilët kanë paralajmëruar mbajtjen e zgjedhjeve lokale të Serbisë në atë zonë, me gjithë kundërshtimin e Prishtinës, por edhe vendimin e Beogradit zyrtar për të hequr dorë prej tyre. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.